Nuk po të kërkoj lekët e xhepit, dua rrogën time. Tash pra, për pak ditë bëhet rrugë. Mos nxjerr intervistën. Emrin tim dhe të kompanisë. Nuk të kushton asgjë, Nina. A ishin shtrenjtë të ilaçet? Jo, nuk ishin. Mami jote ishte shenjtore. A ka mundësi të për jashtë? A ka mundësi të më kthej? Fare, zonë. A ki? Ftoi kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Pasen Leka. Po mendoj që ne të dy për këtë parime u lidhëm bashkë apo jo? Nuk ushqehet fëmia me parime. Nuk ti paguajnë parimet kredinë e shtëpisë. Ditë lotëshme. Është gjykatës që liroi Berndelën. Ka marrë të letë. Sa kohë ka? Po bëja një muaj. Pse tani? Tani ma dha. Nga që s'ka reaguar prokuroria. Po besoj tani që do të nxjini, o do reagoj. Do reagoj dhe Berdela. Sigurisht, nësa ti se intereson dalë. Si, një vëllë? Mirë, falemderit, rrofsh. Ju pas mirë. Faleminderit. Çfarë ke? Çfarë po bëhet me hetimin për blerimin? Çfarë kemi ne i ka dhe prokuroria? Nuk çfarë ka tani? Ka një gjë që s'shkon. Blerimi, Viagra, duket si... Nuk në hatë asgjë ti? Dhe trosh me këto gjëra kështu përfunda. Më duhet shkoj. Sigurisht, unë të dojmë sa për bodyguard. Do ngritjem dhe ty. Mirë do t'ishte. Ishte do. E diskutoj. Paç. Si unë atë dokumentin e certifikatës kam në një udjece, nuk arrita ta marrë. I solla të polisin? Unë ta solla polisin, e këtu qërkoj një. Në faktat ty... Sa kene? Janë 6.000 euro. Me 6.000 euro. Ata janë ferveta për parolit të se të tjerë. I bie nga 2.000, nga 2.000 në asimën.
Do t'i të faleminderisë dhe këtë punojnë nga 2000 euro. Ishte kohë shkurtër, s'kisha për Ishte kohë shkurtër, atëherë vendet as 15 më të sjellësh edhe 2000 euro të tjera që ata ti plotësojnë me nga 3000 euro, pasi bashkë në rrugëllemi. Prej studio. Po për ata, Dhe tani 15 do bëj çështja mobil. Nuk është kohë shkurtër, po do i gjen, do t'ja marrin kushëri. njëri ku duash ti, po unë ato i dua. Ky është gjyqtari i gjykatës penale Sokol Andoni, i cili u filmua nga një kamera e fshehtë përgjatë kohës që merrte 10.000 euro në këmbim të vendimit për të lehtësuar dënimin e një të burgosurit të dënuar me 25 vjet burg. Është po i njëjti gjyqtar me vendimin e të cilit para pak ditësh i burgosuri me burgim të përjetshëm Albert Vela arriti të fitonte lirinë. Ky gjyq u zhvillua 10 ditë përpara datës së siguruar nga burimet tona në gjykat. Gjyqtari Andoni është kujdesur në mënyrë të veçantë që mediat mos ishin të pranishme gjatë zhvillimit të seancës kur Albert Velës ju fal dënimi i mbetur. Pas publikimit të videos nga televizioni ynë, policia është vënë në kërkim të gjyqtarit, por deri më tani ende nuk ka njoftim për ndalimin e tij. Do hallën sepse gjitha dokumentet i kishte në rregull. Vajle, të kalojmë në kadër. Do të kalojmë në kadër. Bota ka vite që e bën këtë punë. Me, a nivellit tjera tjera. Këtë nivel, pastaj, 3 orë shfaqe, E gjallë. e lodhesh, e fillojnë bërtasin, e bota. Po mirë, pëlqeu një çik kërësisht. Po, mirë se... Kam një lajm të rëndësishëm. Po, thuaj. Albert Vela më telefonoi dhe tha që do të bëj një intervistë me mua. Të telefonoj ty? Tha që do maja vetëm mua intervistën. Si kështu? Mirë, prapë mikrofon. Jo, e lam që do më telefonoj ai. Më duhet makina, kamera, do që shkoj vetëm, nuk do asnjë njeri me mua. Je sigurt që të shkoj vetëm te ai? Po tani këto ishin kushtet. Merë kamerën e landit, që është të letë. Mirë, do i marrëm të unë telefonat atë që t'jenë gati gjatë gjithë kohës. Bëj kujdes. Po. Bëjnë telefonat. Si e? Mirë. E gjete kollaj? Jo dhe aq. So është lehtë me bëj gjëra të rëndësishme. Si tu babi? Çka? Qa thanë doktorët? Është spital akoma, duhet bëjt sa analiza. Mere, thumë që Berti. Nimone. Faleminderit. S'kaq. Po ku jemi, no, ku je? Qokim, shih me raktash. Jo, bro, hajt. Hajt se flasin vonë se kom punë të shi, hajt. Ciao, plek, ciao.
Plaka. Së në rak të shkret. Në shkatroj ke punë ime. Në ne ti plakën në raklije si kjo ime. Mua më ka vdekur mama. Nuk e dish. A më ka vdek plakën. Di gjiri dhej. Po mos e boni donë. Në qiste në rrugë mu me vlajnë. Ik një gjeni vetë me hangër thoshtë se. Ma nuk kom që t'jo. Ku do e bëjmë intervistën? Një, dy. Ta vendosme? Mbajtë që i këtë. Pengon? Ja. Je gati? Pasi u liruat nga gjykata penale, zoti Vela, e cila ju fali dënimin e mbetur, ka grupe që spekulojnë për korrupsion në drejtësi dhe duan që ju të riktheheni në burg. Pse? Se nuk ju duam jashtë? Kujt? Atyre që ju djek puna ime dhe kun hap me mu pa drejtësit që më kun bërë. Kush janë ata? Ata? Rob, që nuk ngopen kur, e ne du me gëllti çdo gjë. Duken si angje, hedhin gurin e fshenjë dorë. Pra ju ndjeni ende të kërcënuar edhe pse e fituat lirinë. Jo, jam i bindur që një ditë do bëhet drejtësi edhe për mua. Zoti Vela, akuzat ndaj jush janë vrasje, grup i strukturuar kriminal, trafikim lëndësh narkotike. Ka më shumë se kaq? Po, ka. Jo në ato që na përdorin e për me marru punë të tyne, ne. Kur si u duan ama, na hodhin kosh plenesh. Me në lënë me gisht në gojë. Duket si profil politikani. Është ky një kërcënim drejtuar dikujt? Po, kush është i pasër, s'ka pse tjetë kërcënim. Shumë mendoj pak. Cila është dëshira juaj? Bëhet drejtësi për veten time, se ligji nuk e boni as për mua as për vllajën tim. Vetë drejtësi do të thuash. Mos nënkupton kjo se do kemi përplasje të përgjakshme? Unë thash se do bëj drejtësi, jo se do ketë përplasje të përgjakshme. Zoti Vela, kishit ju lidhje me çështjen e blerimit? Thuhet se keni pasur pazare me të. Kam pas miqësi, jo pazare. Kjo miqësi nënkupton dhe ndarje parash. Mjafton? Kush ta ti bësh të pyetje? Askush. Porosiri, Palaço bashkë me të Thartirën? Cili Palaço? Lele. Hoxhaj. Kjo është certifikat e pronësisë, po marrin tokën. E liqeni është toka ime, ku ata duan ndërton. Mere. Është kopje, mund të vërtetosh të që të them. Ajo është riga që keni ju atje, ajo, Thartira. Nxorri videon e korrupsionit gjyqtarit sot. Veç me që vëmendje nga pronët e liqenit. Kupton? Nuk e ka bërë Elba këtu. Ndoshta Elva jo, po ata që e përdorin. Nuk e kuptoj pse mi thua mua këtu. Do të jap një lajm pra. Faleminderit shumë, zoti Vela.
Do ta vërtetoj. Thuaj asaj shtrigës të Artirës. Kush ishte interesuar që të diste blerimi? Kush? Je, Kryetari i partisë vet. gabim. Ata që kanë pushtetin. Po varet kush e ka pushtet. Ndiq parën thua se. E në ka për ta gjetë. Provat janë prokurori. Pse nuk i zbardh materialet video? Ke shtëpia ku gjet blerimi. Kush ishte robi i fundit që e takoj? Ja ku e ke bërë. Faleminderit. S'ka që. Të lodhe që kësa. Shpejt. Bravo. Alo, Alo, po? përshëndetje. Përshëndetje Kenta. Thuaj. Mua kur do më marrin ata të kompanisë për të verifikuar të venat? Pse s'kan marrë ende ata ty? Jo, s'më kanë marrë. Po mua më thanë rreth orës 9 në orën e tyre. Po ti ma jep numrin se unë i marr vetë. Jo, më thanë që është më mirë për ta të marrin vetë. Do vonohesh shumë? Po jo, besoj shpejt, se ora atje tani është 9:10. Mirë, atëherë po pres. Po lajmëro nëse nuk flet me ta brenda gjysmore, mirë? Faleminderit. Të lutem, pa. Alo? Am I speaking to Ms. Gentiana Rucci? Yes. So, Ms. Gentiana, When can you send me all the information about this company? even now, but I think it's better by email. Can you please give me your email address? Okay. Yes, I'm here waiting for your email. My email is g.ruci@eratv.al. Yes. Good. I'm sending Okay. you in a few minutes the email. Thank you, bye. Bye-bye. Hana!
Ana, pse ike, mami? Më thua të rrëti, do të rrëti babë. U luk të shverti, mami. Të shojnë kukulla. Meri të shojnë kukulla. Vendoset e vesh. Nuk e doa. Pse? Po ti gjithmonë shikon kukulla këtu, shikoj. Mbaj këtu. Ua, kush na ka ardhur sot? Ana, si je? Sa po bën? U lodhe sot? Ditë e lodhshme po, a? Si po shkojnë punët ty? Si sa i bukur. Ke një javë që merresh me atë punë e bashkisë. Një gazetari mirë kërkon të vërtetën dhe jo skandalin. Nuk po të kuptoj, ku do të bëhesh të? Shka vënë për protagonizm këtu zemër? Ana, miru papshi, mana. Të ka sjell mama të puna. Të mbartur të puna mami. Një, qa, të fleqë. E, po nuk sillen fëmijët në punë, zemër. Para se filloj transmetimin e kemi datë. Kompania që ka fituar tenderin e liçenit ka për administratore atë vajzën që ka kompaninë e ushqimeve, atë që u elmuan fëmijët e jetimorës. Është krijuar një muaj para tenderit. Kam intervistën me administratorin, intervistën me Vasjanin edhe këto dokumenta. Gjithashtu, edhe kompania tjetër që ka marrë pjesë në tender është krijuar një muaj para. Ata nuk ishin fare Seli. Për Seli kishin deklaruar një apartament. Shkova unë atje vërtetova, jeton të një gjyshe vetëm. Të gjitha ato që të thash i kam. Tani po përgatis edhe tekstin për kronikën. Dakord, mbyllë kronikën për projektin e bashkisë bashkë me intervistën e Vasjanit, por pak. Pse pak këto? Si pse? Duhet të vërtetojmë brenda, ja pse. Çfarë duhet vërtetojmë, të gjitha i kam? Mi vajzë, nuk do të mësojmë profesionin të. Nuk thash nuk do ta bëjmë. Por duhet të vërtetojmë burimin e informacionit, pastaj ta bëjmë. Edhe për këtë duhen disa burime. Qartë? Ana! Zemra, bak. O, le purushi, bak. Si shkoj shkolla sot? Mirë? Po. Kujdes? Bravo. Kjo puna që fillove ishte një përgjigje ndaj meje? Sigurisht. Po kisha nevojë dhe unë shikoja si funksionojnë institucionet nga brenda. Të shikoja të dy anët e medaljes. Dhe sigurisht, kjo është pagesa më e mirë që kam marrë. Do dalin dhe mundësi tjera, për shkak të lidhjeve që kam krijuar. Të paktën të më thoje. Ne dy nuk ishim dy të panjohur. Ti isha përgatitur. Asgjë nuk e justifikon këtë që ka ndodhur. Zhgoditja me hidhur që kam marrë ndonjëherë. Nga ty nuk e prisja. Prania jote në krata ati mashtruesit ma uli kokën. Përkundërzi. Kjo gjë ka rritur. Si the? Kjo gjë ka rritur.
E ka bërë më të fortë. Kulmi i objektivitetit. Flasim kur të sjell Hana. Sipas burimeve tona të konfirmuara, procedurat e tenderit për projektin e ligjit të bashki nuk janë respektuar. Kompanitë që kanë marrë pjesë në tender nuk kanë pasur asnjë projekt të ligjit. Në të kohë, sekretarja jon Frida Basha u interesua në bashki, por atje askush nuk tregoi për dokumentacionin që kishin paraqitur kompanitë pjesëmarrëse. Në bazë të ligjit për informimin publik, autoriteti i bashkisë duhet të bënte publike procedurën si u zhvillua tenderi dhe dokumentat e paraqitura nga kompanitë konkurruese. Projekti Parku i Drejtësisë që Bashkia shpalli fitues para disa ditësh është thuajse i njëjti projekt, i cili para disa vitesh u zhvillua me nxitjen e ish-ministrit të ekonomisë së asaj kohe, deputetit të ndjer Blerim Zani. Në atë kohë, ky projekt quhej Oazi së Ardhmes. Ndryshimet mes dy projekteve janë shumë të vogla. Kompanitë që morën pjesë në tender, Red Construction dhe The Best of Construction, janë krijuar Sa mbarova intervistën me Bertën. Më tha që duhet kontrollosh të gjitha videot e prokurorisë, sidomos kamerat e sigurisë rreth rrotull. Shumë e rëndësishme që mendohesh se kujt mund të interesonte të ishte qafe Blerimi. Kujt mund të interesoj të qafe Blerimi? Do me thëmë, Berti mendon se Blerimin e kanë vrarë. Shumë tha. Video e gjyqtarit? E gjitha për të mbuluar projektin e liçenit. Kompania fituese The Best of Construction ka për administratore Angela Meta, një modele, e cila rezulton të jetë administratore e disa kompanive që përfitojnë tendera në vazhdimsi nga bashkia. Një nga këto është edhe The Best of Food. Në shikon çfarë bëhet jam. Lajmin më të mirë për tenderin më të madh bashkisë ja jep konkurrencës. Edhe unë nuk arrita ta kuptoj. Ky është kulmi. Mos u shqetëso, kemi zhvillime me situatën e Blerimit. Çfarë? Më duhet pak kohë. Dakor, merru ti me këtë gjë. Po Kentiana son këtë nuk ja fal kurrë. Kurrë, më shkatroi gjithë emisionin. Edhe intervistën më të bukur me Bert Velen. E kupton apo jo? Ky është kulmi. Kompania amerikane, partnere e kompanisë që administron Angela Meta, rezulton të jetë një kompani modeste, pa asnjë vepër të rëndësishme të realizuar në SBA dhe jashtë saj.
Do të Pullu. Pash dje që lejmë në bashkisë ja u kisha dhënë atyre dritës. Edhe për të flisëm sot, për të parë nëse ishte thjesht i natë, edhe për të mërën mua nervat. Në fakt, nervat nuk nga rënë. Ai bërë ishte krejtësisht e patolerueshme. Edhe mendoj se rrugtimi unë mbyllet këtu. Kam kaluar në llogarim bankare 5 rrogët e pravambetura edhe të këtij muaji, që sapo ka filluar. Me çfarë drejtë bën ti këtë? Po ti me çfarë të drejtë, lajmet që prodhon kjo redaksi që të paguani jap konkurrencës? Sepse ti nuk doje ti nxirje. Edhe po gjeje justifikime. Kështë as pak e vërtet. Edhe unë ta shpjegova që dje. Madje do të kërkoj unë ty dëmshpërblim, sepse do apo nuk do ti, kjo është njësoj si të vjedhësh, edhe vjen ti edhe më bën moral mua, ti mua. Sa shpejt që i harron ato që thua, mër zotri. Kur filluam punë këtu na the se do të nxirnim ato që ne donim, që nuk do kishim asnjë censurim. Madje do ziheshim me njëri tjetrin nga hapësira e madhe që do të na jepje ti. Ku shkuan këto fjalë? Se tani dalim ne hajdutrit dhe profesionalet. Në një kohë kur ta kemi ngritur këtë redaksi nga hiçi në majt audiencës. Edhe pa u paguar. Atyre që djek puna ime dhe që kanë hap me mu pa drejtësit që këmë. Kusht? Atyre që djek puna ime dhe që kanë hap me mu pa drejtësit që këmë. Alo, hëme, si e ti? Su pa më sot. Alo, më dëgjon? Po, të dëgjoj shumë mirë. Qa ke ti? Për çfarë i ke marrë lekë Angelës? Apo për atë videon që nuk doli as sekundi? Nuk pa pritim mandje që do arrije deri këtu. Nuk është ashtu. Alo. Alo? Alo, Po? kur do ta sjellësh Hanën? Do të rri me mua sot.
Ku? Aty ku po rriu. Ku po rriti? Te mamaja ime. Po ajo nuk ka ndrese, nuk ka as librat për nesër. Të lutem sille në shtëpi. Nuk do të vi. Alo, Berti, dëgjo, unë kam babin shumë smur. Ti pse nuk e çove babin dhe Italia të shokut? Ata po të prisnin. Thash ata të ndihmojnë. E di, po më vinte zor. Po qa zori mi. Mirë, hajde. Hajde po i marrën dhe të cilën ambulancë direkt. Okej, faleminderit.